لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى. أو أن الأيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وسلم على أشرف الخلق المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فلندريم تقن الله جل جلاله سنة بغتين في ذاتي صلاة السلام وشوفشن ببيغمبر صلى الله عليه وسلم بفاميلتي شوكتتي dhe gjithë muslimanë që pasojnë zinë atyre të ditën e gjykimit. Allahumma amin. Se cili prej neve synim kryesor në këtë Ramazan dhe Ramazan e tjera e ka përmirësimin e gjendjes së tij. Dëshiron që kur del prej Ramazanit del shumë më mirë se sa ka qenë në Ramazan. Mirëpo, për të realizuar këtë pikë të rëndësishme të jetës tonë, na duhet me dhënë një mund, jo të vogël, një mund të konsiderueshëm që ta bëjmë për ndryshim. Për shkak se ka shumë pika për tabiatit dhe moralit tonë që na duhet të ndryshojmë. E kjo nuk është e lehtë. Për shkak se Allahu Xhelel Xhelaluhu na dha një periudhë fëmijërore 2 deri 15 vite që na të edukohemi, që na të formohemi. Dhe ka dhënë këtë periudhë kohore edhe fëmijëve tanë që na të formojmë ata në formën më të mirë, në moralin më të mirë, në edukatën më të mirë. E pas 15-it e përpjet, ajo që ka është ngulit në fëmiri është problem mu largohet. Mirë po largohet. Është problem, mirë po largohet. Për të realizu këta, neve na duhet të marim në konsiderat një regull që djetarët e kanë zirë për një hadithi, për një ngjarje në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo është regulli i Hudhejfes, radiallahu anhu. Cilë është regulli i Hudhejfes? Në luftën e Hendekut, të gjithë arabët e rrethuan Medinën, për ta sulmu, munafikat prej brenda Medinës të rathëtun, nga pjesa e epërme jehudët të rathëtun, dhe fotografia e gjendjes së kësaj ngjarje është kështu si gjion. O idh zaghatil ebësaru, o belagatil kulubul hanajira, وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Ata qaste kur juve ju shtang shikimi, ju shtang shikimi, o belagatil kulubul hanajra, dhe zemra tuaja u arritën fytë, wa tadhununa billahi dhununa, dhe fillu të mendu jo mirë për Allah, për shkak se ardhë fundi, krejt janë mbledhë kundër juve, dhe fillu të mendu hunalika betulia al mu'minun, në këtë ngjarje, në këtë qaste u dridhën besimtart, u sprovuan besimtart, u zulzilu zilzalen shedida, dhe u dridhen me një dridhje të madhe. Dhe kjo është fotografia e gjendjes që ka qenë. Në këtë fotografi, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i fal 2 namaz, edhe kthehet ka shokët e tij radhiyallahu anhu majma'in dhe u thot: "A ka dikush që shkon me mpru ndonjë informacion prej palës së jo besimtarve?" Asnjëri nuk përgjigjet. Në mes në tyre, Ebu Bekri, Omeri, Aliju, sahabët e mëdhej. Asë njani su përgjit. Kanë thonë djetarët, su përgjit Omeri edhe Ebu Bekri, jo pëse u friksun me shkojmë informacion. Po, ata kanë qenë të njohë, i kanë njohë për eqë një kush janë.
dikush pak që së shinjofshëm, me shkua. Rasulullah s.a.s. më këthi me i falë dhe reqat namaz për sëri, dhe ju drejtu shokve dhe ju tha, a ka dikush që shkon me mpru një informacion? Asnjani nuk u përgjith. U këthi me i falë dhe reqat namaz, dhe ju drejtu pasaj, pas namazet, ju drejtu sahabëve dhe ju tha, a ka dikush që shkon dhe mbjen dhe një informacion? Asnjani së përgjith. Deri në këtë qaste, kjo vepër ishte punë vullnetare. A ka dikush që shkon? Vullnetarisht. Mirpo, prej gradës të qëndrit puna vullnetare, ta shubo obligative. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kum ya Hudhaifa. Ngritë o Hudhaifa. Që dash, Hudhaifa se ka vullnetare. E ka obligim, pa tjetër e ka me shkuar. U ngrit dhe u afut e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjendja, fotografia e gjendjes së Hudhaifës radhiyallahu anhu është dridhë. Ftoft ka qenë, frikë e madhe, trishtim. Kanë tradhtu jehudët, kanë tradhtu munafikat, rand, s'kan pas ushqim të mjaftueshëm, janë raskapitë e çel hendekun. Është dridhë Hudhaifa radhiyallahu anhu. Erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ja prejki gjoksin dhe e qëtësër. Dhe i tha shko. Sikur sahabët ta këshin mendue për një qast, qka është të thamë për nga mërë a.s. Ketë këshin me thamë, këshin me që kishtë. Se ka thamë, apo shkon dikush me mpru informacion. Do me thamë, kam e shku dhe kam e orë, kur gjonë s'kam i gjenë, kam e shpëtu. Se gjenë kur gjonë, me mpru informacionin. Mu më duhet informata për atje. Vesh të ishin mendu pak, do me thamë, na pas kush do që shkon, kam e shpëtu. Një që më përqesh pëtom, se se pesam, thot më apru informacionën, kam e shpëtua. Hamat, zedat i lepsar, janë shtangë shikimi. Shkoj të dhejfja, radiallahu anhu, thot, hynë në safët e mushrikve, atë, theu, sa që e kisha Ebu Sufjanin karqi. Me pas dash, me evra e kisha vra. Po pejgambera e sem nuk u mërdoj me evra, më tha veç informacion me marë. Sa kanë qenë preciz. Ka pas mundësi me sos punën matë madhe, se ka sos. Ka dhonë informacion me ma. Edhe parëmendoni që është fotografi middis jë besimtarve, karshi e ki afer matë madhin prej tyre, i madhi tyre thot, në mesin tonë nuk ka fut një shpion. Shërë në kanë e kini në djatë më të fajtë. A, për fotografie, së falë. Për panike. Hudhaifa radiallahu anhu, qaste, minjerë, shpejtu me ndu, që ka me bostar. Ebu Sufjani thasë, se cilë të akshyri kanë e kanë djathën të majtë. Ebu Hudhaifa e kapi këtë që kishtë në djathë. Kush i e ti? Tha, unë jam filani. Ti kush i e, unë jam filani. Këta dytë harun me vetë Hudhaifa, kusha. Edhe shpëtoj Hudhaifa radiallahu anhu. E mërë informacionin, shkojtë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qëka është mesajë i kësë ngjarje? Prej shumë mesajë, po neve në interesojnë pika që e cekën fillim. Mesajë i kësaj në gjarje është se na, nash në aspektin e kësaj bote, në punt materiale, në biznese, në avancime, në shkollime, këj ditë shkane, nash në aspektin e fejes, na nuk mundemi me arrit gradat të larta, asniherë, për deli sa nuk e te kalojmë shkallën prej në vullnetare të bëjmë në obligative. A keni qartë? Na nuk mundem e jetë për para, në avancu fuqishëm, për deri sa këto që i kemi vullnetare, janë drejmë emrin, kjo është vullnetare, prej sot e ka obligative. U ka kryu ma veti. Është kryu ma veti. U ka sos puna. Na i kemi punt obligative që ne ka obligu Allah s.w.t. 5 kohë namaz, 2 fars të sabahut, 4 fars të drekës, 4 të ikindis, 3 të akshamit, edhe 4 të jacis. To janë obligative. Të gjitha reqat që i falim na jashtë këtyre, në namazet obligative, janë vullnetare. Janë sunet i fort i pejgamberit së stem. Kur keme pas të sukses në realizimin e këtyre suneteve, atëherë kur t'ja bësh vetës tante, që i shë kanë bo nanat
dhe më valar ton dhe më të vjetrit ton, që kur kanë fal namazin kanë fal komplet. Në qoftë se e ka lënë ndonjë sunet, nuk ju ka kujt namazi atina. Do më thonë, ti përmeç pas sukses, që mi falë 12 reqat, sunet, gjatë ditës dhe natës, me fitu një palat në gjennet, që shpa thonë pejgamberi sa sen, ti ja ban e fshin ata vullnetare, ja ban vetës obligim, vajgjip. Dhe ti kur qosh me falë sabajnë, e ki obligim, edhe sunetin me falë, i cili quat sunet në shëriat, ama të ti është vajgjip. Edhe farzin, i cili shëriat është farz, e të ti është vajgjip. Të dhujat i ki obligative. A qartë? Pra në obligohemi të shikojmë fillimisht cilat janë obligimet tona për t'i realizu dhe cilat janë dalesat tona për t'u largu. Mos vereme në mashtru shejtani dhe me ndëgju në i fjallë të djetarët të muslimanve se ata kanë lënë diçka prej halalit me frikë mos shkojnë të harami, edhe na fejna ta ma me dhune pe lënë që të halalit, mos të më qojë kjo të filan harami. Në themi, lej njër haramit, lej halalit, halalit që zojë. Lej njërë haramit, ti njërë shmelon haramit, atë që ka ndalu Allah s.w.t. Ti këne nuk e sukses, ti këne se gjelon Allah haramit, që ka bo Allah haram të ndaluar, ti këtë se gjelon, të shkon mirësh me halalin, me pretendimin që ka me qute haramit. Lej njërë këtë që e ki ndalume. Pra obligohemi që fillimisht, ti praktisim më të këqijat, duke fillu pej kufrit, shirku të madh, bidatit, mëkateve të mëdhaja. Obligohemi të mësojmë, të studiojmë dhe të ruajmë vetën prej këtyve. Këto janë obligative është largimi prej kësaj. Apo në, na kemi shëriatin Allah së më ta punë që janë obligative edhe punë që janë vullnetare. Fillimisht duhet mi kry ato që janë obligative. Obligative të parat janë me i praktis të këqijat. E pse veç shirkun, kufrin, bidatin edhe më katët të mdoja, dvogrët ajo, dvogrëve së një hikë. Dvoglave s'ki shanë, thamë ju hikë. Po dvoglat pastrohen me punë të mira. Ama këto qerat, du të mi largue. Pro, obligative për mi praktis do vepra janë haramet, që le kanë dalua Allah s.w.t. Pastaj janë veprat obligative për mi veprue, ti veprojnë. Kur i bojmë këta dhe i bojmë të dyta, atër i kemi punë të vullnetare. Që dojmë me avancu të punë të vullnetare, i marim punët më të rëndësishme vullnetare. Cilët janë ato? Më rëndësishme vullnetare, prej më të rëndësishmeve, sunetet gjatë ditës dhe natës, që i ka falë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Kjo sunet, mundesh me falë veç farzën e drekës, atë tjerët mos mi falë, nuk i gjunata Allah. Ama që dush me avancu, që dush me bo takvali i devotshëm, këto që në shëriat e kanë emrin sunet, ti ja ban obligim vetes. Edhe u ka krymë ma veti. 1, 2, 3, 4, një avë, një mujë, dy mujë, edhe pastaj të bëhet e thjeshtë, normalit bëhet. Qysh me një vakt e ki pas problem farzin me falë, e tash se ki problem farzin, për ki problem sunetin, njëtë me vazhdim, me punë, edhe sunetit bëhet me bëhet normal. Pastaj, prej matë rënsishmeve, namazin natës. I ashtë Ramazanit, se Ramazan dashtëm, zdashtëm, në kap atmosfera me veti. I ashtë Ramazanit. 8 reqatë. Pari reqat, kullu vallojnë, dhe dhe reqat, inna e atajna. Hoxha unë e di edhe arajt e ledhi. O, vështë të dyja, lezaj. Si cili reqat me kullu vallojnë, edhe me inna e atajna. Me sunet ma shkurta, me qëtos. Po unë e di edhe një faqë për pekarës. Mëse ledzo, vështë të dyja, lezaj. I falë dy reqat, pari reqat, kullu vallojnë, dytin inna e atajna. E falë dy reqat tjera, kullu vallojnë, inna e atajna. Tjerat, vështë me këta. Vështë një periud kohore, deri sa të të bëhat më normale namazinatës. E kur të bëhat normale, kur të vish në atë gradën a kemarit, kur të jabësh vetës obligim, namazinatës është sunet i fort i pejgamberit, po të jabën obligim vetës, me kalimin e kohës, ka me të bëhë pjesë e jetës tënde, pa të cilën ti nuk mundësh me ra me flejtë, nuk zë gjumë. E në këtë periudhë, janë nisë mi shtu pasaj surat. Edhe një sure, edhe një sure, edhe një surë e këshumë rrë. Pra, në këtë mënyrë, na mundin me avancuem. Dikush e ka një rogë, në aspekt të ashtemi, në aspekt të dunjas. Dikush e ka një rogë, dhe ma atë rogë mjaftohet. Mi kalon hargjimet e mujt, edhe kalon. Ka njerës që janë knaqë kështu, me punë dërgjavës, e banë robë dërgjava, me qësot 300-400 euro që jepë, edhe tanë kohën, tanë jetën robësh,
ما شوم نوك مرمه بو هذا كان يصالون كريه شي بر مس ما داش بر ما تيبر مي بو ديكو شو دو ما تيبر ا كو كتروغن بو دو ما تيبر ا شكو ما تيبر اش فولنتاره ابا هارجيمت ا فاميليا ستاند وشيمي فش بوثيا فنت استرهيمي اكي اوبليجيميا مي اباتيو اكي واجب اوبليجيم شرياتيك اكي تش تكويديسش بر فاميليا ستاند بر فش بوثيا بر dhe në srehim edhe për ushqim. Mbi të gjitha, për fejnë e tyre. Po të është të full në aspekti material. Këtë e ki obligative, apo? Pa tjetër e ki këta. Po ti e ki një kerë e ki, që nuk është obligative. Po e ki një kerë, e ki një golf 2. Do me bo një golf 4, shë. To është kjo punë vullnetare. Qka ja ban ti vetës? E, ta është ja ban vetës, do punë tjera, materialin, këtë dunjo, do biznese, do rokada njët, ja ban vajib, pa tjetër. Ti dush me bo, ta është 400. Nëse do më bësh 700, ja ban vajxhib vetës dosjen që ki pas vullnetare për memri. Se ndryshe s'mundesh me memri. Nuk mundesh me avancun në aspekt në kësaj dunjaje, nëse si thot vetës sot, po dal sot pazar. Po, s'po dal sot, s'po dal nëse zvant. Ki me met me çata obligative, me çat që ki me kalu muin ose edhe ata ndoshta e hub. A e kuptoni mesazhin e kësaj ngjarje? Se pejgamberi sa më tha, "Qum ya Hudhaifa." Ngritu Hudhaifa. Që na të ngritemi lartë në këtë dunjo, në aspekti material, apo në raportin tonë me Allahun, në aspekti shpirtëror, na duhet të tejkalojmë prej gradës së vullnetarës në atë obligative. Pra shumë sende që i kemi vullnetarisht në këtë dunjo mi bo prej shëriat Allah, të ja bëjmë obligim vetës dhe në këtë mënyrë kena me avancuar. O subhanëk Allah, në bihamnik, shëdhe la ilaha illa ente, astaghfiruke wa atubu ilaik.